Si që dim në ditën e të dashuruarve, çiftet shkëmbejnë dhurata të ndryshme dhe në mënyra të ndryshme. Lulet janë pazavendësueshme. Lule edhe një dhuratë vogël, një parfem. Dhurata më e mirë që më pëlqen mua që e kam për zemër është një majmon i madh, shumë i madh. Por ka të tjerë që nuk ju intereson Shën Valentini. Po se besoj se tash mas luftës të e kanë qitën, e na feja islamin a këto s'kimi bonë. Si jam kontra kur gjosh, dite dashërum vea ma me festu se besoj. Artistë të ndryshëm zgjodhën pikresh dite në Shën Valentinit që në sheshin Nën Tereza në krye qytet, të zhvilloj një aktivitet duke ekspozuar pikturat e tyre. Ashtë djele, dhe sa zgjohën mirë, pin kafë në mëngjesit, fillojnë me një lule ditën, edhe shofën edhe pikturat e bukra nga artistët e Infinity Art. Lullet në basë se vazhdojnë të konsiderohen si dhuratat më të bukura edhe për ditën në Shën Valentinit. Në krasim e vitin e kaluar mund të dhe nëse ështuar shumë, për arsy se interesimi jashtë zakonisht i madhë i qytetarët vinë të ne, në vizitohen, blejnë lullet për Shën Valentin. Mas shumë të kanë zgjedhë lullet e prera, trandafilin dhe orhideen. Shën Valentini njëhet në të gjithë botën si padronit të dashuruarve dhe që nga kremtimi konsiderohet si fest pagane.